Cilat këtë në pullat e jasharit. Turrok. Hajde pula deti 12 euro, gusa 30 euro, pula 30 euro. Akşam pazar. Gusta ta shtraj baba. Wow. Trato pa 10 euro. Nashta pak, në onë jëm pak për valon pa. Biznes, edhe janë gjallnika, po në në shtu. Po pesaj, e dini ku jo mord? A keni po nejherë me pi qaj mi disloqet? Ju marë sët në pazarin e vështres, ku marë këtu për me i pyt këta që si shesin këtu në pazar, pse ju hes pazari vështriazve. Po përveç kësaj, po i pyse dhe për qitru këse gjendja këtu në pazar, ku ka të të mershme edhe mjerushëm që jenë kanë të shi këtu. Për ndryshe, qaj ma të mirë se në vështren nuk ka. Cilat këtë në pulat e jasharit? Tu rock. Apo vjen ati shesune? Ej, kasoja në pulat! 25! 25, shtrajt, vëllo. Wow! O, Jashar, sa e ki leprin? 25, cili është 25? Që shja bëni në qitë gjendje qëto? Po, s'kem tjetër zgjedhje. Në kemë tjetër zgjedhje, pa tjetër dhëtë me punu, se e kemi punë, e mojnë familjen me qitë punë, për atë arsye. Kushtet janë shumë mjerushme, gjithë është qështët. Gjatë dhjetorit, janorit, gjithë është qështët, gjithë është qështët. E se thuët se vështreazve jo hetë pazari? E kam pak si traditë, tej... Din me shetë, a? Qashtët, është gjithë janë mirë me trekti, për shetë. Do me thani ju shetëni pula. Na shezëm shpelë. Bej për i shpelë, qura, që dush. Litri ke dhe taura, ku i meni isha ta? Të furnizum në për pazar ma shumë. A po, a? Përveç vështri sa shetëni na i ku tjetër? Po, shesën gjitha pazar, shesën Prishtin, Mitrovic. Ku bëhet pazari ma i mirë në Kosovë? Prishtin për momentin. Prishtin. Ma mirë se vështra? Për momentin ma mirë se vështri. Ma herët i në shqit ma shumë, po tash ma... Shpeja dilit në qëtë gjendje kështu me shqit këtu? Allah i mëjë të shpeshije, gjendja është e të mërsh me sakonisht kërë bje shqi këtu për me jetë në komë së është e në heqë edhe vetura të gjyten e... Po, asë mishteria, zakonisht kërë është kështu dhe shkë vinë s'ka, adin? Nuk ka të mërë. S'ka shqitja, s'ka kërë gjë veç bimë, zërrim të nditën, rruga është katastrofë. E pse thuhet që vështriazve ju hetë pazari? Po, nashta pak, në onë jëmë pak për valon ta, në biznes, edhe janë gjallnika, po në ujnë është të... Po, a? Sa është zakonisht fitimi gjatë ditës të? Po, dojnë, fitimi këta që shesin fitojnë, po gjamirë. Sa? 3-4 euro, 5-10... 3-4 euro në dita? Po. Se ka edhe argjime ka, së është bashkë... Qëta? Qëto kanë unë shqit mas shtrajti? Denë sa i pini? Kur t'ja njës gjithë ditën me topën të tukë kimi nëjtë. Shtatit? Shtatit pa problemi që asë ma shumë jo. Sa ki gjelin? Sa? 10? Se ka shlirë? Tre copa dhe të euro.